Shumë dhe e gjithë juve që jeni me valët 102.2 është ky edicioni më i ri emisionit Acoustic Night që realizohet çdo javë, çdo të njëjtën nga ora 19:30 në orën 21. Sot e kemi një legjend faktikisht këtu në studio, e kemi Shemin nga Ilirët, faktikisht për gjithë këto gjeneratat që jemi rritë me këngët e tyne, është një super i njohur. Edhe Shemi se ka ditë që ka me dalë në kamera, për qash për do këtë i ri. Unë sa e di ka 26 vjetë halo, për mrena është 26. Jashtë është 48. Që i vjen 8 vjetë ma i vjetër se une. Shem falenderit shumë që gjithë dhe koha dhe erdhe. A bujeni me fort. Po mo, jo, të këtë emisioni jutë është. Edhe të njënë tha, sa jetë i ki tha 14, 20. Mas 20 vjetëve dhe sa vjetë i kije, tha 14. Po ti para 20 vjetë nga ke thonë që i kije 14, që është dhe tha burri njerë flet. Po, ashtë. Se ndrojmë burri se ndrojmë fjallën. Kena me metë me 26. E gati të regohë sa jetë i kam. Jo, më së të regohë se mirë. Kur së moni me që luaj? A bon një loj shpërblyse? A bon një loj shpërblyse? Aj që e qëllën e fiton një tegëll hajvar. Unë nuk të të regohë. Unë me ti të regohë vjetë. Shem falenderit shumë që ke gjithë kohë dhe je pjesë edicionit ma të rritë emisionit Acoustic Night. Dim se po shojnë emisione, se kretë me njofin që i kom bojkotu. Si që është po të dhenë, thash du me shku dhe i sa të bohë ma bajat. Përbeti, po se visha në do situata njot mira se gati që i kom për zemër, i kom i njof të edin. Pes na jemi këtë kolega si tafër të ezi, mi thonë këtina ju, u edhe në kajtë e këtë qire, me shku të kë, ja, i shkoj të unë s'po vjen. Dhe më thake hyrë lungave. Unë hitë se kam që gjelozi, se di pse. Unë po të thëmë që vërtet nuk i du shumë intervistat. Edhe po të regoj drejten, jënë pak të eksploatuar ati hysë, edhe në këtë vetin. Pedinve që ka me të vesë. Po, pedi. Dhe më thë s'ka dikun ku të prejkë. Një muzicient e kom njoft në ex-Jugoslavinë edhe ajo po i madh për sepër i madh e peshin gazetare vetëm e shi e këta kënë kokën nëse ja qëllon ta ja përgjigjen me vetë e unë i thash nuk e keni këndu ka me shqip do të me prejkë qashtë normal do më thonë se ata që tojnë tashtë edhe këti ato pytet e njëta ja, nas kemi pytjet gashme na po bëjmë muhabet po mirë me ty është. Na e kemi një muhabet lirë, shamë shtu që. Se kur njeriu edhe kur e kam kolegë, edhe edhe ky bashkë unë kur e kam bë pauzën një mjaftu me ta. Apo me sen. Për herë të parë me të unë atë s'kam kënduar, kujtohet. Po. Aty ku kena këndu tash është market para më no. Market po. Ari, s'ka qenë bukur, vërtet ka qenë shumë mirë shumë bukur ka qenë. Unë për herë të parë pasi që unë e kam njom krejt, që kam shku në një vend se më kanë pëlqy këta si edhin. Të që vetëm më hynë në shikosha në internet si në Magnituda. Magnituda, po me grupin Magnituda. Kanë qenë edhe më kanë pëlqy edhin, kë ka pas një meq të hatashëm edhin, krejt grupi besa edhin. Tash jëmë bojnë sani, ku më prej flja. Vetëm i ka pas hje shumë edhin. Po ka 2012 am doket. Rocker kështu i vërtetë edhe me temet. Më ka pëlqyer shumë. Çfarë jam kanë në shkretë? Atëherë më ka mbetur si pastaj edhe më shumë se kolegët. Mi bë pak edhe shok edhe. Kjo shem bjen ajo teoria se thëshëm kush ke Luseni nuk bim bari. Aty ku ka bë market, kështu që bereçet ku ka qenë. E diçka. Po bashkë tash mund ta më shkuat edhe ndalja hapin aty me hall. Me pjesë. Çokoladë kena nevojë për sheqer. Shem, faktikisht prej që kemi filluar emisionin Acoustic Night, kemi pas gjeneratat vjetra edhe të reja. Kemi pas shumë kolegë të tjuve që kanë fillu prej viteve 80-ta. Për neve jeni një gjenerate artë, faktikisht jemi rritë me këngët e pothuajse me Ilirët, me shumë bende tjera që jëmë konë të asaj kohë. Unë pak ma herët i tregova se cila këngë nga ka pëlqy ma shumë dhe shkollë të mesme, ne kemi kënu u konë treni fundit, për një këngë shumë e mirë.
Po ka pas edhe shumë këngë tjera në atë periudhë kohore, edhe pse u konë shumë vështirë për me siguru materialet, për shkak të masave të gonshme që në kohën atë kohë dhe mediumeve që s'ka pas në gjuhën shqipe. Megjithatë kemi gjetë format ndryshme për me arrit deri te këngë që i kanë performuar qoftë i lirët qoftë tjetë. Merë malli për atë kohë ajo. Po si, në qatë kohë kemi editu albumin, të ndoshta një ndër albumet ma të forta, thoshin që vërtet që thoshin po bashkë ky grupi aktual Elita 5 më kanë thonë se qatë kasete kanë marrë si misme për me bon albumi Zjo Kosovë ka qenë ajru atë kujtohet ato këngë rockeri më shuar atë ai ka qenë një album fantastik e kemi punu me përkushtim të madh në atë grupë si shkron kështë i përmeni se i nifni pa tjetër krejtë Florent Boshaki ka qenë klaviaturist ka qenë në Pren Berisha gitarist një hatashëm një djallër tashit në Amerikë Preni bas gitar ka qenë Agim Berisha ka qenë Shkeze Meseli këtë matë mirë s'ka pas matë fort vërtet jo edhe Naseri Abdullah Tara asistenti jam hajde të atë ideologi që unë e kom bat ideologi pa ai me kanë ndihmu shumë ai ka gjithmonë e kom pas pran edhe vërtet ai album ka qenë fantastik ka qenë fantastik edhe pse prat e din se kështu se di ai ky që kom bërë me Enisin e madh Enis Presherin heroi Gjamadoni ai ka qenë po Gjamadoni ka qenë në komercial të vazhdu kjo Zjo Kosovë jo aty kemi qitë qallëm kapak kemi qitë qallëm aty kapak edhe unë si vokalist edhe grupi po vërtet pse po thom tash pse ai album pse është bërë live krejt ta këna vonë në Radio Prishtina të radio po Kate live ka qenë sa keni prit për termin? Kemi pas një fat malë që drejtor Agimala Agimala i madhështori edhe kur në jetën teme as zorën s'ja kum shtërngu vetëm ju ka thonë në radio kur ta kenë shefin kanë me arë në studio edhe në 3 natë shkoj shumë 2 natë po privilegj i madh hiç do me thonë s'ka pas më kena mujt me flet në studio qa është pse e ka bo atë sot e a ditë nuk e di por mu më kanë thonë se ka pas pak respekt edhe për mu edhe për grupin grupi i lerët grupi i lerët asi edhe ka thonë mos ju pengoni pa i ka tregu sigurisht edhe dikush për aty sa të ka jënë konë Reshata Ndërbova kanë qenë pilot aty edhin edhe i kanë thonë se kanë një album që mundet me qenë i mira i na ka dhonë që thonë heq e ka men në shkrem që mundem me shku me punu me Oktaj Rosën kemi punu Oktaj Rosa Zia Keniti, Oktaj ka qenë për para i Gjizusi, i ri, a i ka dhe këngëtar ka qenë. Oktaj në ka bo atë, veç bukur. Aja album, kështu, nëse kisha desht me qitë qallën para juve, me qatë album kisha qitë qallën. Unë e ju sene që sëm të qallëm album tonë në krye kur atë zirë. Na shesim qallëm me duk, sa me këmisha, që na jetë melodia. Ka qenë e konga, sikur që këtë qënë. E para dhe fundit, për mua ishe dhe mbete ti qarë kongë e para dhe fundit pas te jeti dhe vetëm ti shumë një merka qëtë po tom këtë me nëmën që kam ndryshu s'kom ndryshu unë këtë kam mirë qatë folk kam mirë vetëm se ndryshon kohat e din ti e kolegi imi edhe i din ato pas kohës shkon normal duhet pas kohës edhin gjithë në qatë trend do më thonë i ke ti qitur si ke bajt lëk kur të këm tak mune edhe të matë gjatë shumë i ke pas gjata i ku pas matë gjata se ka një vetë tërpeshit edhe muzika e ka atë edhe muzika e ka që unë e tanaj pas të rikëtimit tim unë e kom kuptu që ashtu që i lerët si i lerët pa publik nuk janë i lerët
Para mendoj, se ty unë po të thëmë, para mendoj i lirët me 30 vetë, 40 vetë, sa të në zemë 500 vetë. Lirët nuk shkanë, se në rogë gjënë, do me thonë, emri si këmë thonën, ma ka imponu. Edhe ideologjin, edhe krejt, do me thonë, që unë e duhet, por tash, vërtet, ka të këtu ndëni, që thojnë, në ndëni kongë që është pak diskutabile din, asi, por, nuk është vetëm të ne, se koha thash i vend që është, duhet me ditë qa po do, po do publik po, atëre, komercial. Qa tjetër? A më shpirtin rëpjane kemi. E në qysh, kom këto e një s'pëdu se emisioni nuk është edhe që i gjatë me të treguën e ti, sa ignorantin e njëfën e. Që në qysh, më shërke që vek në Gjamadanin, e i mërëmen. Që Gjamadanin ma ka livdru ma të mëdhajt që eksistojnë. Edhin, atash, edhin që këndon? Mihanën, s'po du me jebru. A e kënon mirë se? Po du me thonë e ignorën dhe ata, se s'është i Prishtinë. Më shumë, s'është i Prishtinë, edhe mi thonë, që po kënon të tash? Që do të se jo, edhe na unë e kom thonë, asë një kongë, bile më qdo herë kam thonë edhe në intervista, kër më kanë pyte, kongë të din cila memje, unë e po, të kam si fëmijat e se fëmijat janë. Po fëmijat, gjysh më me do të fëmijë kështë keqë fëmijë. Konga është si fëmija, do me thonë se krejt, qëndroj pra pa krejt atyre këngëve. Edhe që thënë edhe që thoni jo, të keqë e të mira, për mu janë fëmijët e mi, krejt mire. Po, janë kongët e tira. Me që thasë shem, a nisi me një kongë se unë e dëgjova zonën, e dëgjova do me thonë qatë provave, shemi s'po plakët, ojë se nuk e ka një do të them një sen, se më dhe shkas tash kur të me shkas, unë e foli mos në nalë unë e po të thëm, ata që kanë punu me mu e din se sa kanë hek me mu në studio që nuk e dhe shumë, kompi dohon shumë si e para, për sdej për mi kur shëshim studio hës kon hesh 2006 ne kom lënë dohani, me shqyur për 2014 që dohani për këngëtar, mos vet. Ajo është rreziku më i madh për këngëtarin. Unë e kom kuptuar. Edhe në qatë kohë e lash. U patash men kërë të këndu. Unë e lash, po në kërë në isha, ty, kërë. Ku edhe shokët edhe këta familjarët e mi, kur më rekështu se kënu. Që të përshet, kënoj që ta është i edhe qysh atëhere ku këthem heq kërko nuk jam shkom pëtas kur gjë ish ta është i të kënoj qëka ta kishë ama Deep Purple Led Zeppelin hey mama si të vëjë wake up po du me thonë po du me thonë që se ky mda shkas e vërtet është me thonë se tash, jo që po këndoj veç, jo që asi veç, ato e një nqizimet ndëgjojni. Pa problem, edhe di qysh, kur shkoj me nqizu si jam thët, ja po ngruhe, s'ba ma bukën gati se e kërështëm. Kur 2 herës të bejna. Ish, me njëre nqizaj. E që kjo ishte një gjatë që... Kjo është një prej sekretër, kur man formën këmë thonë, qej. Ama që tash kemi vërë. U knoasha pak ma herët. Hysko, pret veç pak Hysko, pret Hysko. Jo, këtë kongë s'kja. Jepja mikrofonin. S'ka cilën dush, për këtyre grupeve të mdoja, krejt argumet i kum ditë. Qëtash janë nizim da, dhe i më gjatë. Me gjitha energjine kum hargju për ata, i kësha po 20 album. Okej, po shkojna me cilën kongë, po shkojna Hysko se sot je gitaristi ti. Sa vite? Perfekt kongë. Me det po e mirë. Shletoj dy pika lot me pikoj një elegjeri kujtoj elegji që më plagoj sa vite pane kaluar
sa gjëra kanë ndryshu. Fushat e malet që na shoqruan, errësira I ka mbullu. Sa vite pane kaluan, sa gjëra kanë ndryshu. Fushat e malet që na shoqruan, errësira I ka mbullu. Sa letra ti kam shkru, por asnjë s'ta kam dërgu, pasi që je largu. Në përferun kam kalu. Sa vite pane kaluan, sa gjëra kanë ndryshu. Fushat dhe malet që na shoqruan, errësira I ka mbullu. Sa vite pane kaluan, sa gjëra kanë ndryshu. Fushat dhe malet që na shoqruan, errësira I ka mbullu. David Coverdale. Ama David Coverdale. Kur të mbaron Social Fortu. Po që ta unë thëmë, ndëgjoni muzikë, për mi po e përdojnë këngë të. Ndëgjone Davidin. David Coverdale e ka një këngë mirë. Me qenë se ra fjalla këtu, hysim. Thash, idoli im ka qenë, se kjo është me rëndësime. Idolim ka qenë Paul Rogers. Ato kom pas idolin e jetës. Prej tina, nëse pak tash e kthen filmin me mua, e shef këtë finisat e tina I kam në përkongë. Company, always on the road. Dhe më thonë, ata kom pas nisme për mu bo këngëtarë. Paul Rogersin. Por kom pas tajse plët idola Jan Girlan, Robert Plant, David Kö, plot, por duke me dek njeri ju, e me tranë po përve. Pastaj e kon kuftu se maj fort e pityne si këngëtar për mu pa dyshim është Ronny James Dio. Okej. Tashën, men, nuk e kom dëgju për para se kom dëgju shash, si kom dhëra në rëndësi. Po tashën kohën e fundit, ai është këngëtar me qasi kapaciteti, nuk e qasjonis është, edhe është jo ëmbël, edhe që thujmë bërtet pa e bërtim është e ëmbël. Edhe vërtet është edhe ma shumë ka dhim kur që vdesit. Po du me thonë, Ronny James Dio është një ndër këngëtar më të fortë, edhe pse tash unë Paul Rogers e kom pas për herë për zemër Ozzy Osbourne. Sabbath, bloody Sabbath, nothing there to do. Let me just for dying just for you, yeah. Ka një farë zokë karakteristik. Këto I kom këndu me grupin tim. Samir, faktikisht. Abesan, po ta tërgoj që tashi se këto mashë ma mire din Dzudzi. Dzudzi, po. Se Dzudzi vinë të më dëgjuat në grand poshtet. Gjithë mund kur këndu atje brame për to, se na kënu rock. Po, normal. Edhe Dzudzi në paqat. E shumë kam respekt për Adjalësh, për Naimi. Po, për Naimi, po. Gjithë mund, a I ka qenë e kom dirë ku pas dëshirë me fitua I këtë bëjqishtë në Big Brother. Po, kom po që. Ka pak. Jo, shumë ka pak, po ka qenë si kandidati jam edhe besa edhe të kish fitu e kish meritu. I sinqert. Po, I sinqert është. Po du me thonën që aty kanë këntu do tuk që kanë qenë Beogradit, aty Besledi, në barë. Ka qenë barë, aty afrë neve, ku në shumë nga mramet e matura, ata që më e din, ata që
Se këtë për të shjo dhe të sene na I këna posë në dorë, krejt. Masi e përmeni Ronnie James Dio dhe këta tjerë, a ki pas rast me shku me nëjë koncert? Ja, s'kom pa në. Jo, më katë që jo, po jo. Edhe që adisa me thonë, dhe ma hupe. Po, edhe si. Edhe, a beson, Valtoni ka qenë në atë kohë ka qenë në sintisti jonë. Kur ka orë Valtoni në grupë, që shkimi tingu. Se të kanë mujtë edhe me shfercovate, den, po të Valtoni s'ke mujtën. Aj, detove mo. Amadeus, po. Edhe, një vërtet, po të që shike interpretëshim të kongë, edhe po vjen një sintesa të goti edhe kablat na thej. Po këshyr atje diçka, po këshyr, sa shakomra njëri. Po, se dita që, se aty dalshin në pushime, din. Sa shka kërkuve tash atje? Sa e këni shu diçka. Për be. 2 minutë që playback. Ka tha, a këni shu diçka. Kur gjo? Kërite ka na ti nuk mundesh pa di ata krejt ata ai që unë edhe televizor e tash me pakon me ato sene unë isha kon number 1 ata se dia jam po kemi këndu për shembull me Klëshën Bitit Michael Jackson Beat It. Sin plak, bre, sin plak. Që unë jam I vidu që ai Michael Jackson e slash se këndon. Ai ka me USB. Na live, krejt. Se te Valtoni s'ka pas krejt live edhe të kthej ke një akord s'kishe pasë, s'kishe qare pa e mësu. Se për para Valtonit ka shku edhe diçka rabosh, edhen. Ama kuraj ka rajs me keme dëru atë. Që atëre mi konën grupi I liret ma të fort live. Ska, kur si mi konë atë fort, kur. Po në atë kohë dhe ka pas shumë interesant, ka pas objekt malë. Agim Berisha ka qenë basist. Preni, seri mi konë të shtrum. Të shtrum. Edhe keni dasht muzikën, edhe plus që kemi pas qatë privilegj që I marrë shumë këtë mromet, se edhin, ajo është sikur se futbollisti. Servit, por nëse s'lun nuk do me thona e kur që. Po, edhe ne, na kena pas mromin, se ti edhin, vetë edhin, e ushtron kongë, po kur s'ki I harran, s'ki mromin në kontinuitet ti I harran. Në vërtej s'ga ushtrojnë, në shpinë nuk ushtrojnë. E vesh, pasha qatë ku. Ka lezet. Shema ka ndryshu publiku për jasoj kohë, tash. Që unë po të thëmë, që apëshef unë s'ka shqiptar ndoshta në ruzin të kësor që sëm nje. Atër edhe nuk kam qek, nuk e kam pas këtë popularitet. Por ndryshe ka pas autoritet. Si këngëtar, si edhin të ka shiku ndryshe. Tash, da ta lavashe të sene. Zbaj e sabili. Dhe të na tash, të na gjerat jenë ma ndryshe se në këtë rejonin ku ne jetojme dhe në këtë rrethin tonë. Por ka dhe ata që din me më respektu edhe une e ndjej vetën atë shumë mirë edhin se gjithmonë këmë thonën paret I du s'ka kush që si do paret por vetëm po thëmë se kur nuk më gëzojnë ato pare nëse s'kemi lonë për shtypje të shqesë shpirt artisti ma ka bolle kom I pas gjysën e që atyne po me që e kemi kalla të e kemi baba kemi këna shpirtin se mi fitu ato para ako kërkon gjithmonë kom shku që thunë në kvalitet gjithmonë me që se kom qenë hajde ideologi grupit edhe si udhes unë kam qenë në ma shumë si menagjeri grupit a udhes muzikur ka qenë jo Valtoni jo Agimi, Berisha unë kam qenë në menagjer unë Oli Mikry Pavarësisht që ti mundesh me konë edhe Amadeus, ama në grupin tem, unë jam mësar. Unë jam. Edhe të më thonë se mund ki me mgu, s'ki qare. Unë kam që, po, se aj edhe ju dësha, se aj Valtoni kur erdi ri, për shambull, edhe aj s'moj ke mu rok me ta, ku ta di une. Po, veç basi ti ka të zi. I cili po s'cilën këtu, ja ka lëdërisë me njere. Ka tjera. E ka desht atë, edhe do më thonë, edhe për që ta jemi bo grupë shumë e fort. Pa tjetër, po me gjithat... Unë faqë nëse... Jo, shumë mirë.
faktikisht me gjithat që the pak ma herët të puna e respektit, keni qenë emra, keni qenë grupe që desh të mos e zdesh të dikush, faktikisht keni lonë gjurë, keni lonë kongë shumë të mira, edhe keni në respekt jashtëzakonshëm faktikisht për atë periudhë kohore që ju e keni ngjallë një farforme do të thonë kogën shqipe, rockun shqip. Kemi pas edhe biseda me artistë tjerë të vjetër që kanë thënë që ka pas me hi shumë muzika slave, muzika tjetër, do të thonë, po ato vitet e 80-ta themi, fundi i viteve. Ne kemi rëzu ato se me radio televizioni për programi 2 të radio. Shëshin vetëm serbesht edhe anglisht. Anglisht, po. S'kam thëjke. Fejmë kur Hasani apo Indjeri Hevsi Krasniqi. Qa me shu kur s'poknani, po shuni anglisht poknani atë. Na do të inqizime. Pa tjetër. Edhe na jepëm bomi grupi e pa të mbat kongën Merit. O Merit. Po kongë ma të keqe. Më së përti zotin. Ja s'ka kongë të keqe, ja më falë. Po mirë, atë mirë e ki. Më së përti zotin gjinatë se bomi si bitë tëllësat. Si Beatlesa të banëm me atë kongë. Po të miro, Beatlesa janë fenomenal. Si Beatlesat imi bo me atë kongë qëshna e njëse, pëse e tash, ti më vete si ndodhe, po ndodhe se s'kesh dje. Hiti javës. Hiti javës. Unë po të thëmë, se pas ta kemi bo do kongë, mira vërtet, unë po të thëmë se unë shpesh e përmeni nonën teme, nonën e këmë pas idole. Idol. Ma, se ke kjo edhe budalakin e vete kalësën. Aba, sinqer. Sinqeritetër e ke pas. A këta antarë të fryshin, ku dashin që të dajme, mu më marrë ke marrë, thash, qa keni vre? Thash, po mu marrë, po më vjen pasha zotin. Unë e pa ta shu tekstin, në radio s'ma pranu, shumë tekst bukur s'kum shru. Tha se u të që, se për hejnë qësimit e para. Tha rëshoti, tha shkët randa bra. Shkët e isi krasin që, se u frikoj ke. Me ta editua, po. Jo, tekstim. E pa ta shu tekstin shumë bukur, ma refuzoj. E qiti hivzia, po dhe ma mirë ndo, se hivzia ta është nga shtygjat në rati. E azi, po pas ta në ta është fillonë me shru e djarë për dres atë. Jo, djarë për dres që ka shru e hivzia, gati në se marë hakun. Unë e kom filluar, me cilat kom filluar? Kom filluar me Casanova. Me Casanova. Kur i ka po pas taj tekst, po ti ke shru ta? Me rëshoti, po une, shuj me dha. Se u frikojshin, se në atë ko ka shku, e kej pas, Rifat Kuka në vend Gjergjekun për me i verifiku tekst, pa ta dhonë në shkrimin aj, hes. Po, me hidrë nga. Po, nuk më nëshme shku me hinsë. A ka pas tekstet që i këtheshin për shkak që ju dukshin provokative? Që ta shtë më tërgoj. A e ke ndëgju një kongë madhashtore, edhe nëse se ke ndëgju, ko me thonë sonte me ndëgju. Po e ke ndëgju me siguri, e për ditë shmja jonë. Plaku im gazetën e lexon, flet për flet me dro e shvetë, dolari shkrihet në municion, qindra fëmi, uria i ka plon, për Palestinë pa të mësit. Për Palestinë. Qfar viti? 86. 86, edhe këto e ka bo këtë Florent Boshnako, qfara orkesimi. Kur shkosh në shtëpi sonte, kërkoje, veç që shka është konga. Edhe kënem tezë. Qfar konga është, plan me atë. Edhe ne në gjizun, qfar tekst, një dhe tekst më të mira që unë e kam shkru. Edhe, na thojnë adin, e qëlluar, teksti qëlluar. Për atë ko. Edhe unë e shkruva to, se ta kanë refuzu. Duke që rëshati besar, unë e rëshatën e kom pos, mas shumë t'i producent. A i na ka bo neve, bre? Tha, s'kam sa me të bosë, atë në politiku konë, si ku gju me botë se, sa ora, qojnë atje poshtë. Sa ora, të kam nga të shpishte. Shka me bo me kusht, tha Rifat Kukaj. Se njofësha, qa bëj, shkajnë rinindje, sa tje, ata, e marrë tekstin, pas, së nësë me folë me mua, fa në atë kohë, fa, na për taj mi konë zdralana. Shqyqyrë zotit e posh atje, shkezen manicë. Rockeri përbetuar. Po, e thë, njën është më dëruar, edhe sot është i më dëruar. Thash,
Pika të vitë regoj, a i slet, hes shumë. Sa shumë njëri, thashe, kemi njësu kongën, e ne kemi kry, u lepit konga, këtë master o bo, kështë që në bën, pse për përmenit e Gorbachovin. Mr. Reagan tavarësh i Gorbachov, po na flë për mirë, ardë Maria asë nuk premton, nëse kështu vazhdon. Me arme, me shparë. Po. Nëse ka kështu, shko që ti. Më shoj që aty, ata shka thëshin në tërë, najna kom pi una, unë që, si këtë doktori kur pret për dhamë. Tut. Kalovomi për një të doktori. Me friga që shakë, se a i shkoj tajta. Më në shështë ma ka gjujt. Po, unë e menoa që, kur peshatin në shkri. Në shkri, e ku pranu. E sa që, edhe mi shkri shola ja ka tjetra. Edhe shkri konga. Ku so pa ta gësu gjithë, se kemi hjek shumë me bëndë. Me bëndë, po. Sheti e nga. Atje, por, ka pas kongë, po, më ranë mendë, që nështë për ty është ma interesant, në për një që mirëme me ta. Thuaje. Elshova, ishte aty Nasër Gjinovci, edhe Mufaj Limoni. Babaj. Po. Thas, nuk shën, më faj Limoni, nuk shën në popull. Thash, bravo. Pse kvaliteti s'ka. Pakon mi hone, pakon më rimulla me shërbet. Tha, për bez, po që unë e hapta si për thëmë, le djenë le të që s'ka thonë. Qështu tha, a i meshëm, më faj njështë. Kapacitet, po. Tha, nuk e ha pazori, tha, ka pak jarë ke i nati se tha nuk e hanë tha pazari edhe një me po të me aty ja ka qëllu pëllësisht ajo kush e ka dëgju që ti sonte kime dëgju po të garantoj me jetën teme që kime dëgju shumë bile ka të të qa më zet edhe tha nuk është ta për popull e që kjo është e që po të mune duhet me ditë që apo dënë apo dënë popull po po valaki me bo koncesione, s'ki qare. Pa tjetër. S'ki qare, vetë është tyla. Po dënë me qitë qëllëm. Unë e në kam shona. Ka pelën ta hjeke. Pa tjetër. A është, po. A ma pare më stëp. Pare s'ki aty. Pare s'ki. Që është. Unë e për në gjithë mund kësha pas qef kvaliteti. Po. Ta shka koha. S'muna me ble banezme me kvalitet. As një kjarë së në blejmë. Sot jemi për lame, Jusenin, po të regoj. Se unë ja po isha që është e këmë, vjen shën gjergji, amambre. Thëj ki, ose ka bo shemi, thëj shë. Unë e tekstin e këmë, po jo, ajo është kongë mirë, ajo është kongë ati filmit. Po. Shtëpia e varreve. Shtëpia, ajo filmi Ram që është. Po. Abre babu, da je. Aty, ajo kongë është aty, unë e kom morën se një nisme, se një përpunim. Përpunimi, asaj. Pensja këti jam e. Këti? Ska faras, jo me përkëthim asme. Krejt është tekst i jam pre fillimi dhe në fund. E u pa drekën e paguar. Pa ju sëmë të kek Koza Nostra ka bo, thësha. Edhe e kom qënë deti, ja kom qëtë një drekë, në Batlau. Po vjen pa Ja, i thash, jo, shemi e ka bo. Po qergare, qergaji, sa po shkojnë dhe vine, vetëm ty më nuk të shoh, Gapelica i. Kush ta shumë këtë tekst? Kush? Problem. A të shkrunin e kush? Mule? Nuk po tu mi përmen emrat, po thëm, shash të mëdha jën, ti përmenin pas emisioni, se ka njerë do sanë zbërni. Po. Shakt kolegëve të mi. Pim kafe. A i thot, tekst shus matë madhë se shemin për kongë, nuk njëth. Kështu ka thënë, ta të regoj jam një që është il madhë shumë. Mërë dhe gjustë të dashës, që shto puna. Jo, shemë po. Po është problemi që koha që shështë, koha. Koha që shështë. Gjithë mund kam desh me bo kvalitet, por une qashtu i ku mori leret që nëse s'kemi publik, po, pa tjetër, është problem. Sidomos kur faktikisht... Por, ku më thonë, mos sharrojmë shumë. Edin në popullor, që edin që, me tha, kur ti jefësh zërë edin, edhe del për binarve. Ja s'ka me dalë për binarve. Kada. Po, naturisht, po, na kena bo me lës, por
me finesa tona të rokët. Normal. Ti e din ato. Edhe me takot. Me takot. Normal. Jo, problemin shama kisha se këtë kish koleg. Do në thonë, unë ja pesha qysh kolega, s'pedin unë pedim më mjesë të ti për kolegën. Jo, me të kakoj. Po i ri unë. Ka masur muzikë progresive këto të janë. Po, shumë. Iron Maiden. Po, këj thash, edhe atër kur e kom njoftune, ai Gardioni, ja? Gardalini. Gardalini ka ndërë të kongë si shumë, kjo avesh anglisht. Vesh anglisht, po. Ma shumë anglisht, po, ma shumë anglisht. Do një kongë këtu atë edhin, po pa ke që edhin nuk ka qenë që ashtë interesuar. Ka qenë interesuar ndoshta me bo ideologjinë e vetë. Po tjetër. Që unë po thonë pi kritikoj, e ti edhin vetë. Hejt, kongë të virë, më i vendin me ti dhe s'kam në ndën ka ta e përmem. Sa vite e kaluan, i përkrojnë kongë të tona. Gjithë ajo energjie ku i kitua, ti mund është me përponu ndo një kongë. Një, dy, ama ti du të me pasin kongë të tua. Po, mu identifiku me diçka. Natyrisht, e jo ti kejt, gjithë notën e lu me kënove kongë tjerëve. Po, cover. Covera. Pa tjetër sheme, kemi diskutu shpesh herë këtë pjesë, pse zakonisht kur bëjmë mbrëmje, do me thonë njën këto kongë të viteve 80-ta, 90-ta që i përformojnë. Muve aty ishte fjala, pse kanë kvalitet, se thash në atë kohë, edhe qysh, në atë kohë janë verifikuar tekste, tash mos verifikohet, shko një jap 200 euro në studio, ta bën kongën me njëre. Si intereson çapo krabile. Aty ta ka shikuar të ka ditë me thonën shumë banale për muzikë. Për shembull, Rames Shviti posat njeri e kum respektu shumë Nehat Hoxha, Lovi, Shek, po. Qarë Kazanove? Qa ti ndi qau Kazanove? Kanë ditë me në thonë, kanë ditë me në thonë. Kanë ditë me të kritiku. Po, sa e unë tënë, a i dojtë me më një mu. Po, pra, normal. Po, nëse i së qarë, sa i dojtë me më një mu. Po. Qa ti ndi qau Kazanove? Hajde këtë në një kongë tjera. Kritik me vend. Po. Me hi, tha di që duhet me hi thelti me ndi qau Kazanova. Ja, zemë më vërë. Po, veç goj, ajo ka qenë në madhështor, ka qenë. Me hati, Good. E për neve është shumë knarësi që kemi shemin sot, knarësi që po të takojmë. Që ju shërdova, apo? Jo, që s'na shërdova, po na knaqë shumë. Përshëndesim shumë edhe Melodia Pjeksin që është sponsori i edicionit më të ri të emisionit të Akustik Night, ndërkohë që unë i kam dëgjuar gjatë provave, nuk muj pa ndëgju edhe një këngë tjetër që hyskën e kam sot gitaristin më të mirë. Sheme hyskëm ka thonë 3. Porosiet paguhen gjallë, mos harro. Po e shojmë fund. Na na mësu pa vakësh vallaj. Hey, Flora, aja bojmë me shko merë një fletore se shkrujnë këta dy. Kusht është problem. Nesër me na çu te liçeni Radoniqit për drejt. Kuku. Ja, diçi. Po s'ka pesh. Ka restoran atje? Njëri tha i mëshëm, më thua pas pja për mendje, kolegë kam edhe të mallbin. Tha jo, tha mua mi parë. Jo, po tregoj për një koleg. E shkoj hapë me pasur. Po, në shpi, valla bile edhe pak djathme. Para luftës se takova një muzikant shtu. S'pja përmeni asu në avrin. A i thash, hajde thash pepim ka i kafe, apo den, të shku e thirit i kush, a den, tha, më jep tha pare që po atë më qit kafen, tha, se unë të të shku. Se rre, po Po më ka ndodhë mu, edhe ato kukuljeri shumë serios. Po s'po hina lukave. Po na rej, jo më së s'na rej. Kur zhëkesh, s'po thojna. Ej, Hysko, cilës. E kum njoft një femër. Hys. Po. Shumë re bukur. Edhe simpatike. Thësha, edhe qysh, pa i thonë miku tim të madhë. Rames Shpirti pas të dhaj na shkoj. Thash, pa i thonë agronit, po në vër një kongë. Edhe qysh, mu më ma kushtë. Po. Edhe, mos je përmena, e të kom desh shumë atje. E bukur simpatike je, gjitha ti i ke, plot so ma dëshirën, vetëm një herë. Miste quaj në shkollë, e di me dhe ne, nuk është kompliment, por që e vërtet. Ty çdo kush të ëndër
dëshiroj. Shkëndash. Vetëm 5 minuta dhe jo më shumë. Plotso ma dëshirën të jesh me mu. Pak ma gjallë. Vetëm 5 minuta e jo më shumë. Plotso ma dëshirën të jesh me mu. Simpatike je, gjitha ti I ke. Plotso ma dëshirën vetëm një. Miste quaj në shkollë, jetime dhe ne. Nuk është kompliment, por që e vërtet. Çdo kush të ëndërron, ty çdo kush të dëshiron. Hajde kolegë. Vetëm 5 minuta e jo më shumë. Plotso ma dëshirën të jesh me mu. Vetëm 5 minuta e jo më shumë. Plotso ma dëshirën të jesh me mu. Shka po duhet rrëp? Apo duhet Jan Gillani As Ronnie James Dio duhet. A unë ladi rahat se e shion. Që me këta furt? Vërtet, sot jemi në formën bukë. Fort në formën. Jo në formën unë nuk nasha. A për shef, si e ka në vetën laj, me një gitare. Pa tjerë. Kuja vetë këndoj me kombinime, USB këndoj edhe me asi, pa vetë ma shumë me këtë, po emocionona, me një gitare. A ma mirë mesh a qërvesh? Po vetëm se edin qka, unë e kam një kritik. Po. Për ta. Qyre, nisi, edin këtë sene. Ne kom thonë në ndoj intervjista tjera, petha me dhe këto. Butalak. Tu jetë premier. Thira tje, edhe she, që të diskoteka që të kom kënu, vjen nga 4-5 asaj. Shkone atje shes, 80-100 vjetë si zemre, 80. Qysh me mi dhonë, aj më pare me nërë. Ama diskotek, zërim, për ty me tinglu gitare, qysh unë të kom qem. Ja. Do me thonë, I shra atje, dyar të palonda si të shpisa. Që kemi në shpina. Si të një herë ta aiva që në kona? E disi njet ajo. Unë e vim shto se fotobili se po shkun Silvia. Po pas kemi dhe dëgjus. Në vëtit? Po na shkun dëgjusët. Edhe po thëmë se nuk eksiston mundësia mu bo këtu koncertet forta. Se ti del atje daullet njën sin kosi, amre, se të shikit zërume, ajo hin, këtë mikrofon tonin atje, amre, në është kryot një të lovi, mishmash po. Të lovi, edhe, po këti popullit s'muj mi a spjegu atë. Thot, po shkon live, me qka po shkon live? Ase ka basistin, ase ka daulistin. Bas, gitara dhe daulist janë e ritam seksioni. Ti se kije, të ka tjeta. Po du me thonë, se krejt ka ardhë deri të ajo që për nuk, pse na disa shkojmë, edhe unë shkoj, po të gëdretin, shkoj me kombinime, po unë e kënoj, unë kur si thojnë playback s'kom këndu, gjithmonë live kom këndu. Gjithmonë, vetëm se tash po shkojna me këto me kom një sintes, po pe kombinojna edhe me atë matrice, me këtë matrice, edhe jo. Ajo pa këndim që është edhe. Edhe me bo diçka
Qi me knaqat ata. Masën, normal. Masën, po. Unë e kom pas në Gjilan, në stopat e të dinë, ka qenë ajo diskoteka e madhe, kemi bërë kursera e ta. Kemi këndu live, imi konë komplet. Keshme me Zeni, Munka, imi konën komplet. Me band. Edhe qaj grupë konë shumë i fort ka qenë Paja, ka qenë Paja, Fatlinderi, Fatlindive. Imi konë të fort shumë. Kënu live, Thash shë të që shikum kombinune. Krejt ka ka thonë, kjo e fundit ka që. Fundit? Ata se kanë dit ata se kanë dit që une këm kombinu atje me ati. Që do të thotë se këtë është ajo. Nuk ko puna, po është që si s'ta fillim. Koha ndryshon hës. Koha ndryshon, ti duhet të adaptosh në këtë kohë që jetash. Edhe na shkojna, unë edhe njerë po e potencoj për ata që na dëgjojnë e na shikojnë. Michael Jacksonin une kur se kom po që ka knu live. E letë ma qënë dikush ndoshta ka knu e kështu një kongë se jedin, po koncert vetë kur live nuk e kom një. Ti mund është mi po ata njërët, po ata e vetë që këse. Dhe që i kanë ra këshon i pibia, po? Ati nuk u konë Van Halen, mira të bitit. A i ke bo Van Halen? Edhe Slash jo kone. Ja, Van Halen. Van Halen i po, edhe Slash jo kone. Ja. Në bitit, gitarës i ka ra Van Halen. Holandesi. Holandesi. Ti garantoj në të jësë të ishe. Michael Jacksoni, live në ashtë të Po që që tash në telefon e shë atje. Për atë kohë unë e pëtëm. Ky i ka kënu kongë të Michael Jacksoni, po s'ma nërmenja që ka mujtë me të bëhat stilin. Ja. Jo, na vetëm bitit e kemi këndu. Po, veç, po. Që ato ku mujtë me kënu në pita në litë originali. Mire. Bujarit për shëndesh shumë. Po, smujta i konë, ma përshtosh. Shem, Bujari po të përshëndesh shumë, po thëtë për po ti lyp kongë se unë i paguj, po unë si besoj këtina. Pa mi qinë qërë logari. Qyshta? Tha, lyp, tha ti kongë sa dush, ta se unë i paguj. Shashtu po tha, po si besoj. Po. Vështë i gjuj po, namasnek të. Njoni kishton kalëzëj. I kishton njoni të ku me ta pru tha i lepër. Tha, faleminderit. Tha, ku me ti pru tha 2 lepra. Tha, që tash me di që jasë njëjës. Drini po të thot. Bujarë, e di që Me që si kërka. Shumë falimderit, Bujarë. Drini po të thot bravo legend. Falimderit. Edhe Valentina po të thot nostalgji. Nostalgji, vërtet nostalgji. A ke femër kja? Po, valla, Valentina, emrin së di. Emrin Valentina e ka. Po të po se... Asi, po jo e thashe, aja kemi knash shpirtin? Pa tjera. Kjo është, me të vërtet, janë zona shanse tu i kalu këto shakat që pibojnë këtu, me që thatë janë zona ikonik, jeni zona që nuk mundi me na ik shpejt edhe janë zona që kanë met me kohën, kështu që për një me... Unë po mjenë, mas parë disha t'ja vjapje edhe një hatnim. Kompliment vogël. Kompliment. Po. Një të shtymë. Një kodë kështë qarë në qëtën. Se, jo, po në vërtet po thëmë, një kohë në thëshëm, spekqyri në televizion në pëngojnë në radion. Jo, ma shumë pëngojnë të gjosë, radio tash. Ta ja fshek kohë eqë, bashkë që për kohë që pëllëm, ndryshojnë kohërat, tash se cili ka bo vetur. Edhe ajnë vetura, që thojnë, po, në vetur e lëshën, në radio, non-stop. Kjo është mirë dhe për neve, që do të se edhe une kur më thërë thash po do të shkoj në radio se radio është aktuale tash. Faleminderit shumë. Ka qenë një periudhë kohore ku radiot pak kanë ro, po që tash janë kështu. Jo, po. Janë shumë mirë. Tash po ndëgjohet radio. Po, është shumë mirë edhe është kënaqësi, po në kur ju kemi këtu. Po jo, kjo thash kjo është veç si një koncert. Po një koncert i vogël. Mini koncert i vogël. Unë ke penalizimin ku po vrej sot është po thoni apaguntja. Po ta thëm një sen. Pagun kafet poshtë. Po ja të rëgoj edhe një bëdhisë për ju e trive, është interesant në atë kohë. A s'keni qenë. Ja, edhe ti e i ri, po. Ja, s'keni qenë ju eqë në atë. Reatë. Shkoan palatin e rinis. Se nash aty non stop edhe. Si shpija kemi pas. Ko non, qfar të lëvije. Unë e gjithë mu kam qenë gjare se kam qenë të edhin organizator. Ja bumit, ja se. Kush, qka mëre kjo mëre? Politikës është, që ta njerin atë solën që i nëzën 10.000 vetë, jo kjo, kënina pa e madhja. Po. Shka u bo mëre, po shka,
Jeti aty një plak aty, që punon aty. Ha pa këllën të hanjone i kënënë. To mërti, no. Si ishta me i, në shpeu njësa. Pasha, zotin jom këthy. Thash, pa shumë interesoj që s'ky njeri mërej. Kolona njerëzve. Kur, i këqyri. Qi briti nuk i me qitën tokë. Qash. Edhe hys, shikoj poshtë, instrumenta, s'ka! Që atë që ka pas bëramizi, do edhe, kështu që ka pas zetat, programume. Që ato i pas, kur që kështu me po në, që ka një grup Amerikana. Korotal. Tike, si në ta filmat, që sharakan, s'po disave, mu se konë Mr. Beanie. Edhe, një mikrofon, një karik, një karik, edhe, onç. Rapsod? Shaqirtë Servadik. Shaqirtë Servadik. Vetë mi vet i ka pasë. Vetë mi vet, pa tjetë. Vetë, kure qiti atë Gjakova. Oh, moje mira, nga Gjakova. Vetë mi njerëz i ka pasë atë. Unë e po të gara se podi, këtë mush, edhe krejt pinat të naltë. Pa tjetër, edhe unë e po të nëmë. Sa njeri, kallë e ka. Ja, zemë. Për mosh rapsodi numër një. Po, mosh Shaqirtë Servadik, për shëndesim. Respekt për krejt rapsodet, por ajo është për mu numër një. E ka dëshmuate. Thash, s'ke pas që i britin me qitën. Një përshëndetje për Shaqirtë Servadik. Përshëndesim shumë për një me, është një legjendë, vaj. E kom për zemër atë. Pa tjetër. Desha të themë dhe njerë të ka jo periuda, se është periudë që na interesën shemë. Na është apo të lodhëm, po... Jo, na ultin, mustanim. Jo, na ultin. Unë jam i hapër periudës. Jo, definitivisht ka qeni një ko pa ko, themi ashtu. Ka pas të mirat e veta, për shkak se bendet janë zhvillu në atë periudën që e kam pas edhe ka qenë edhe ajo periudhë limitume, për shkak se mandej masat e dhunshme dhe s'kan mujt me bukurxhu. Po, a ka pas në atë kohën kur ju jeni kohën pak më të lirë për me prodhu, për me performu, a ka pas pengesa prej sistemit atëhershëm? Gjithmonë? Unë kom pas problemet më të mëdha. E din kolegët e mi. Se ven shënjes ka qenë emri. Emri i lirët, po. Po, i lirët. Ideologjia, zgjohë Kosovë. Po. Ke pas tekse pak ma patriotikisht, ma dhetare. Bulgari, pushe, se na shpeshëm Bulgari këtu. Ma lirë. Ma lirë në atara ke, po edhe veni mirë Bukhara atje. E që të në zgjohë Kosovë. Për thirit e shpija. Po më lemroj taj loja, më tha, mba s'ka ba, tha me ata. Tha më mërë njere, tha sa në ke bon, tha t'i neve. Mosh sa shpija, tha po lecë. Wow. Shkaku i kongës. Det për det të lypë. 3 muj kom nejtën, bele me pa pare me ta. Ku? Pa pare edhe, pas ta pasi si gjire më mene shita. Se s'kisha. Ta e më kujtua e filmin dhe vash që e përmenem këtë filmin një shtëpia e vareve, a i kullun kumorat këtë që. Se që e ka një si gjire. Për buk e këshit? Edhe e kom shit, pasha një. Për buk e kom. Se s'ky meta, a erdim një unë në deti, sa me lymë deti. Jo, e se u afron të ajo puna e pluralismin. Fati jam, ndodha e qatërë. Qatërë më ka thonë, hajde shpeta se mos i shqirin këto sa. Si shqirin këto forë. E po du me thonë që, se kur kënësha mon aty në palatën e një pejaci, ma bëjke me ngesh. Me ngesh, shqiptari, le që shqiet, po shqiptari. Shqire? Shqirem një anglisht, një shqip, një serbisht. Shko e thash se, proporcionalisht nuk është ashtu. Unë i kënoj 3-4 kohë shqip, një e kënoj serbisht, një anglisht, asi, e për qatë ushen, se shko që ishin për një fjallë që ishin bërg, po më ke një këse, nuk bën ashtu, ata shqiptarë karejt, një grusht sërbë, edhe u dofke, s'kishe qarë, e përdu me thonë që kjo përgjigja, kemi pas edhe shumë bile, që thonë, familjen ta kishin marrë në qafë, le që të mu, po familjen, për shembull, ndonjë privilegj nëse ka pas baba jam, me marrë banesa, me avancim në punë, unë e ku mujtën mja prish. Mja prish, po. Ja kështë prish punë, po. E që thënë, u du të në menue për shumë për sene aty.
Atë ka ndodhur ndonjëherë me pas në provokim për shkak të emrit, sepse ne më keni pas një emër të veçantë edhe i lerët është ju ka dhimbë në farforën. Por kur më shua ai bëna më të dy kom. Ja e më gocë si përpunim, edhe merita. Kjo është e kom patësuar shumë me emisione, po potencial aty atë grupin e konformuar me mbavën e drena bazë. Tash Feridi. Ferida mos. Po i ndjeri, po tash. Si ma ka thyer zemra. Ato e kom pasur si po, edhe tash e kom se po. Me te blem, ai ka qenë iniciator, mu bon grupi i lirët. Unë e kom qitë emrin, po ai ka qenë iniciator me hinë sot mi bon 2 ingjëzime, edhe kemi ba të dy ingjëzime, reshate po veta. Keni menuta për emrin, për ashe, po, qysh, sa që guzu me fola në rej. Po, s'ke guzu me thonim emrin. Ky emër rrjedh nga familjar, po nuk do të him në temë se është e gjatë. Po i familjes tem, i lera ka pas. Emrin e djalës, cilën unë jakëm. Thash, i lera do të quhet grupi. Autorështu. Po që shumë me. Jo, se patriot i madh Reshati, është patriot i madh. Po, në të kohë. Po në të kohë, po. Veç shumë me. A je i sigurt, a tha? Qysh bre? I lerët. Veç i lerët, grupi i lerët. Pse ju duk shumë natë vogë? A emri ma! Tha unë menua, tha për një shoshërimi, alo, shoshëriku të atisika në të kohën. Tha është ja, ta i tregova qysha. Tha ja, po pa ja i ka se qoja me bukën me juve që më ka ndo, tha, o që kë. Po, emri. Thash, i sholla s'kem problem. Për shka problem? Pa na i lirë emnin ja që shumë në një ditë. Po pra normal të pasil. Se ka shkrua atje i lirët. Edhe Hajmali. Edhe në regull. Faktisht ka qenë. Kom Hajmali. Po, për atë një u konë emri madh. Qyshje? Po pra normal. E po të vetër e ty tash si djalin e një. Hajde. Di që kush se përfil atë? Kur, vis? Na, e di qysh? I modhi Bekim Femio. Po. E boni një rosfaj atje në Zagreb, si keni një, as keni një. Që kanë folë për sërp, njënë shuhet e ka shohë. E ka shohë shqiptar hanën, shuhet, kret, kafen lëm e ka bo. Ato mo për spitale ka bo. Që se një, i konë dhe i trend. Begimi. Ku patriot më të madh as kemi pas, as kemi pas kërë. Unë për të kalëzaj. Edhe kapa, mi është shkurtu, a gazetartë. Kur e donë, tha, ka që popullin tonë, tha, ka në e të meshën, e të keqen e. E ka një. Po, e ka pranu. Nuk do me po dë vetin altë. Dë vetin. Po. Ma ka bu dhe konit huin me po, se dë vetin. E na e kemi qëtë. Unë e ty po të tëmë, unë në kabilen teme e kam. E theksume. E shoverë. E se nista që të më për i vetë vetës. Hish, thot me veç me konë dikush tjetër, ti mos me konë. Ti mos me donë televizor, ti mos Po, ma mirë kojshia se ti. A me shkuën Sarajev. E në qatë vojnë, e vetat Plavi Orkestar. A i që është e din, Plavi Orkestar është kë Dino Merilin. Po, Dino Merilin. Me vetë dirë thot Plavi Orkestar. Ata i livdon, a i editon këto, Dinon. Do me thonë se, të në ajo se eksiston edhe për miliona vetë që eksiston. Do me thonë e livdon konkurentin. Po shpresoj me ndryshu. Konkurentin e na e kemi këta kjo, e që të në qëmë në tërë. Hysh, e din, unë e kom organizu, po kjo e din, rock festivalin matë madhë që komu asë 150 vjetës komu matë, 37 grupe kemi pasë, bëm festivalin. Organizatori Florent Boshnjaku. Ti si jem. Unë thirë tha ke qenë ti organizatori. Qenë ti si jem. Po. Qa ju konë punë madhore. E kusht thirë thash ty me horizont. A i ka pas një grup me qatë ato që deshurrehëm me duka që lipën po. Po du me thë ka pas. Kusht thirë thash ty atje në festival. Kusht Mos Sanje Hyseni e ka organizu. A Sanje ka qenë drejtoresh për kulturë. Unë e kom organizu këtë. E po du me thonë që na jemi që kjo është shumë kja shumë s'ka. Mëse po të podë, me përmende. Me ja përmende kuna së të mëse po të podë. Bon festivalet. Se sa
senet I kom organizu, se unë kam qenë që një koordinator për kulturat në konferencë krajnore të lidhjes së rinis, ku ka qenë Sania drejtoresh. Edhe këtë punë mundur këto mi kalon. Edhe asem ka qenë atë natë ku, po Sania ka qenë kryesore. Aja ka qenë si Margaret Thatcher. Kur më shumë I thonë për organizojmë bumin, aja kërë Shiroka deshte me nxerë altin me navra. Në atë ku, qëfa, edhin që reziku konë. Oj, Sania qaj e ka bo. Aja, borë resh. Tha, komu organizu, tha, në kosha gjarë. Tha, dhe pej nesit, tha, me fillu me bos skenarin kërejt, me shku grupet me visitu. Kemi shku kërejt, ajo, me antartë aty, qaj ka qenë organizim. Ju kom qenë une, edhe ka qenë edhe 2-3, unë kom bërë pasaj një këshell, edhe Nasser Gjinosën e kom pasaj nga Nasser Abdullah, njërin, tallisin tim, po, ja 5-6 I kom pas ofër që më kanë, ndoni ide, kur që konë egoist me tonë, veç one, po, unë kam qenë përgjes, e tash mësi ta tregova këto, po ta tregoj edhe këtë, kam qenë në, se kjo ju interesan shumë juve, edhe ty edhe tina, si këti a I kom të shkova në komun, pasi që u rikthejva. Më edhe ideja thash me donë me këndu ato kongte vjetra, bumin me bo, në shesh. Kur vinë diaspora. Ama miknu ato kongte të lejta e në lejta. Të lejta në lejta, po. Live, kejt live. Me orkestra, normal me band. Me bo diçka një zërim të hatashëm. Edhe me nova hisi, thash me thina 3-4 grupe tekst Jugoslavis. Tash, një nga kam dushë nga do, po. Fajs nga kam kërejt. Gota. Me thirë njët kratësis. A I të mësoni, që tash me thirë vjen këno këtu. Që e dikush të mësoni, gjahili shkive. I sërve. A I sot vjen kënon. Dino Merelli. Me thirë. Vasko Stefanoski. Macedonis, gitarisi. Lebisal. Që janë po. Pse jo? Që me boni, mos e menu që na jemi jashtë rjedhave, si mi kërkonez. Edhin, po me boni koncert, kështu, fantastik, një si bun festival. Mirë, Shqipnis s'kan qenë atërë se ata kanë qenë të edhin, atë sistemi. Po, edhe ata, Aleksandra Gjogun e kësha thire di menere, se kanë qenë rokeri, I cili ka sakrifikue, edhe kohën e në merit. Po, atina kësha thonë bënë një asi, edhe nëse kalën në një grupë si pse ju edhe vëgjeni Bushpepa. Po, Bushpepa. Edhin, mos me këqy bashkë krejt, edhin, por mos me hukë qatë që kemi pas, na me kënu ato kom Casanova, në Trenta Pajzerene, këto që po në letave. Jo që është kretë në ka mu shumë, që e kom tërguar në intervjisë, ka mu shumë, ka shfar ideja. E mirë, po. Kur ju tregova që shko me shku puna, jo në palu, se me punu, na kem që me po me punu, ja. Bilim edhe parës në qëllimen, a mërësh, po me punu nuk dojnë, më qunë kam stojnë. Ja, pes që shë ka po, për 17 shkurt, e kam shuk televizorin, tërë bëra, ja ke po, qfar skenografie, qfar zërim, ku, mora Allah. Unë ta eshtë të thashë dhe intervjisë. Një darkë e tyne e kish bo atë një skenografit bukur edhe me mu. Tash janë mundësit. Me thirë rokerat. Do të thorë, unë nuk flasë rokoncert, unë nuk jam egoist. Ajmo, ti bon edhe me populorishie, me folklorista, po nëse është rokoncert, se zërë orë ka qenë rokoncerti, tjetër diqa. Atëhere, kemi thirën shemin. Gjëmë dhe të gashin, shëfqet hojgjën, me gjëmë matësullin, me thirën me pse jo dhe të jetrit, edhe reshatin e kësha thirë, që është plak, po kësha thirë se japë ndo një idej, dhe me thirë aty,
Edhe me bo koncertin. Ta që në ma herë, me triksa. Me bo koncertin, e kështë patin çfarë koncerti kështë ndonë në shesh. Edhe shumë e mirë. A e provoj. A i ndeti si shku për garantë. Jo, në si qa shumë. Sot u konë ndetin, Batlavu. Ja, unë e kësha lonë. Pilur të bardhën kështë Ndeti si shku e se kështë shku koncertin. Jo, definitivisht jo. Jo, e di. Unë po të regoj dhe me thonë kemi pas edhe bendin Harea këtu. Harea, po. Po, jenë konë. Edhe ka... Afrimi u konë këtua? Ka knu live, o shëm. Por, zotin. Nasir. Afrimi ka amin. Nasrimi, mërë. A pa super Harea? Harea, mirë e kiti, po ajse Juseni së është për të rezi. Po, Afrimi po. Fix. Po, u konë. Shkëshme të pojnë atjetë në restorin tem? Ati musit. E me Afrimin e kemi bisedu edhe faktikisht në Kumanov është mbajt një koncert i tillë, po nuk kanë interpretu këta vjetrit po trit, po këta ju pasi publik. Njoni prej instrumentistave tha na u drellë shumë, se këta na këshush na pipojnë mira. Çunça ne kemi pas këtu. Po, ai ka qenë ai është vllai i Afrikës. Afrikës, po. Çunça ka qenë në atë kohën po në atë kohë kur kanë grup, ka qenë ai Errol Pass, a shkësha Errol Pass. Po. Errol Pass. Errol Pass. Pass, po. Ai ka qenë si producent, kështu pa qel studio me Agron Berishën asi. Me Agron mirë thash, Agron Berishën. Po, Errol ka qenë gitarist. Edhe ka qenë edhe një djalosh. Po s'po më kujtohet emri, jo plak. Dhe që ata kanë qenë mrekullueshëm. Çfarë ideja kanë pas? Elan. Edhe çfarë ideja ja kemi kërkuar na ananedhe. Besë kanë pas këngë fantastike të cilat kur si kanë ngjizuar. Kurrës. Veç që kanë qenë ka Afrimi posaçërisht. Alo me qatë vokal të vjetër me vjetër po vokali kristal edhe ka qenë i bukur. Po, edhe tash kameti bukur faktikisht është. Po kjo qenë para koronës. Kena qenë fushatën ati Ali Ahmet. Fushatë ati e kënum ati në Kumanov. E që të minua që po vjetë po Tallavije madhe s'ka pas faj. Tallavije madhe. Qashtë po. Se kom po më të veç të kësha di që vjen këtu pa orë se kësha në. Jo, na e kemi po në studio, kemi kalu fenomenal. Ka qenë bashkë me datën 28 nëntora. Vitit kaluar? Po, të vitin kalu, për festa, po. Të më thonë e ka gjetë atë ko, i kalon festat atje dhe ka qenë këtu në radio në interpretim të mrekullueshëm. Nuk e dhe. Shumë të mirë, shumë të mirë. Në kom flejt ata. Në shkësharisha me 3-4-5 dit të ata. Po imi shoshru shumë. Edhe pa të më një koncert ati në i lirë. Është mirë me shku një dit minderumja o që të ka një kafe atje. Në Kumanova? Pse jo? O, na e qesim kafet ata pagujnë. Shruj ka një. Ati po, ati jo, e kam koqa dhe shok edhe Gjezairin, Elezi. Po, Gjezairin Elezi, po qartë. Gjezairin Elezi në kam shok, është një burri mirë. Po, thash, po mundet njeri o kretë mi mëri. Po, çdo ditë ka një bre? Në javë duhet, këtë. Edhe që, edhe që është, edhe që... Mosën ziglatë. Mosën kësë përdor t'i mu, tash të më të thirë. Ja, në studio, jo, shkojmë diku për shefi, shetitim, pëse mos me shetitim. Ja, ta mësot, ashtë si qeni, ta mësot, veni. Ne, sa këtu jam. Hajde, mirë se vjen, apem. Ej, vesh po eci, po fluturojnë minuta, ndërkohë që edhe një kongë po du me të gjumë, ande, najmë. Ani, unë e zguzem. Kemi edhe pak minuta dhe e mbyllim. Po, qash, 3 juniva. Me trena me kjerë. Me tren. Me atë i ri, me ata të janë fushkëso, ata që ju këndë e në qëshesrin. Nuk mund është me marrë me mend kur shkëshë në Beograd për punë për punë do ke 5 ditë që kjo i thu. O ka një fa ritmi mirë i trenit. Tash kur i shof edhe që kalojnë do mërë malë. A shko mërë për në pejë, bëjmë një kërë se s'po 2 euro bileta një. A, 2 euro? Lirë mërë është. Edhe qysh, mujna më shfërsohat me se pagu bileta. Shefin i të... Si të në kondukterin në mbetse. Të qëmyrim, shefin. Jo, se në aty që të qëmyr treni se s'po hec. A ka lim për Prizrena, jo?
Përse nuk e di për peje e di që ka. Ani, okej, a I bone jo një linë me kongë që aty. A një linë shtu, Bashkë shtu që shi. okej. Tej me kënu. Pej tani aty I grani komën. Me vetë me muzikë. Vetë vrasë me muzikë, po, mirë I shkon. E kam një këngë shumë të mirë, plot ustaj, por me një hirë. Më së miri e këndoj, kur e përqen me E kam një këngë pa mahi, o edhe peja e kandi, në lome në qarshi, në kafeteri. S'kam lon kendo pa e për vend, dashurit so I kam lon vend, dashurit so I kam lon vend, o në tren për përzeren, e mua një hero më ka të një plak, kënga haleve u bën lak, kënga haleve u bën lak, ose jeta nuk është ka I mak, e kam një këngë pa e te pru, është e lek ka këndu, e ma halës ka fëmi që nuk e di. E kam një këngo pa mahi, o edhe dibra e kandi, në Vlore në Tiran, në Qamëri. Ajde bashkë. S'kam lon kendo pa e për men, dashuri so I kam lon vend, dashuri so I kam lon vend, o në tren për përzeren, e mua një hero më ka të një plak, kënga haleve u bën lak, kënga haleve u bën lak, ose jeta nuk është ka I mak, o nuk është ka I mak. Ja non om me gruve të kur kënoj, qashtu I thëm, dhe se ka njerë të najtë edhe njërë. Ja, po. Leja omër, mëse ngop. Masa ngarko se të kriz guma. Me në anë me oftë, venin me arë apet. Se të bomi bajat. Që kanë me thonë të hej, mëse thyrë mos është shemi se ma ka tranue. Jo, ata kanë më thonë thyrë se I ka knu vesh tri kongë. Histori shumë të mira. Jo, unë se kare marveshën se Hyseni më tha tri kongë, tha qatë lysh ma shumë, tha I hive pare. Kjo që për pëlqen, që është spontane. Unë e që si du ato sen. Sa që shkrej studio, janë ise, kur shkrej dikune, do të shkrej për me një televizion, tash. Asi, hup, nisa me në vrikosin ato. Ma e vetën desh, mos desh, qa e ullë atë. Aje haparesh. Ajo drejt për drejt, edhin, shë në këthen. Drejt, mos me qenë se shkën drejt për drejt. Drejt për drejt. Thom qa dune. Edhe ti, s'ka mujnë nue. Edhe kamermanin. Po s'ka mujnë nue, po te vetëmi po të me na programua. E për qëta për më përqen kjo që, edhin, mujnë aktu edhe me shoh, për s'ka nazon dikush. Po dhe s'na nëzën se ikum. Po ish. Ja vesh e done. Ti po menon që nuk shanë këllin tonë shpeja? Mytët e shanë shpeja. Gjata, mo gruja ti, ja, va. Edhe gruja. Edhe shfalir ka Monika. Edhe shfalir. Se, për dhe se ajo, se patanin kjo gruja. Hilari, apo tu? Hilari, po. Hilari, ja shonë shfalerkën, shfalerkën ja shonë gruja. Ali dhe për ljatë. Po, a shonë, po ne, po s'ka lidhe, konkurenca. Unë I kësha thonë njëri. Konkurenca. Hajde në Kosovë ta shojnë një, Edhe ratu është të tona këtë shojnë rast. Ta kemi baru edhe për me ndurë. Po, që aty janë indroj munaza. Hajde, apo kërte të që. Hajde, tu sende me apo kënon të shka për funda jo. Me ta bo qefin tyja, kur ti ki qef do kong të mira, zot. Hajde një Hyseni, hajde. Se volum kjo Everything you wanna can do. Tell me, baby, maybe I
there's a secret really spoken before I'm asking, maybe I go wrong. Beautiful. Shema, vëshet që është kështë shërun vetën. Shumë I keq që më ka një herë, di më bëj keq, me dasht. Me dasht, di më bëj keq, mos me dasht, po na I mirë. Se ta, ai, më ka shti mu e del, mu lodhë, edhe e këmi, pja futi, I pushu. I pushu shumë. Anë emision jemi? Po, jemi drejt për drejt. Ja, derisa më të tërgu në Barcelet, po... Nesër. E di, po, jo, une nuk tërgojt, po vetë kur m'jap shkas, diqa, po... Jo, është për emision. Shem, falenderit shumë që ju kom pjesë edicionit, sot nda kanë shku minuta. Po, nxeva më rëmëllon. Po, t'ju nxeve, na... Jo, nuk t'ini drejt me më përsopri. Qërë ndë gjusë të dashur kjo problematik. Qytar, të dhe kini thonë, a vjena, s'vjena... Po, s'vjena qush, asu që vjenë, po tash s'po qot. Ja, vërtet, duhet t'ju për mas fare, se këtë e është darë të kaltem në fillim. Duhet t'ju përgëzoj për këtë studi që keni bërë. Falenderit shumë. Do shta këtë thotë se shrufin populli, po unë pju thëmë, me besoni se në Amerikë me kam për më duket. Qash bukur e kanë bërë, edhe besoj se kjo këta kanë me avansu ende, do thonë kjo fillimi. Halosja kena nisë. Bilen po, zyrtarisht gati asaj, zyrtarisht, kur t'ja nisin këta, mu së më thirin ma. E që atëra të thiri me bend. Unë e veç jo zyrtar. Jo, që atëra të thiri me bend. Po, duhet t'ju përgëzoj për kejt këtë dhe ju dëshiroj sukses nga zemra. Falenderit shumë Shem, për neve është nderi veçanë momentin kur gjeni koha dhe vini. Për neve jeni ikonat muzikës, jeni njerës që keni dhonë shumë për muzikën në Kosovë, na ju jemi mirë njës gjatë gjithë kohës. Ideja këti emisionit ka qenë që me ju pas shumicën e juve që jeni enda aktiv, po edhe ata që s'jën aktiv, po tash për fat keq disa janë jashtë shtetit, disa janë brenda, po ideja këti emisionit ka qenë që mi marrë këto ikonat që kanë qenë të muzikës viteve 80-ta edhe të promovimin e artistave të ri, ku shumica prej tyre I këndojnë këto këngë që ju mba gjatë asaj periudhe. Falenderojmë shumë nga zemra që këtë qenë sot, ne po shpresoj që do takohemi përsëri, edhe atëherë me 3 këngë në lëshoj, veç për këshyri se... A pet po dana? Haj, me da, ama që të mikrofon, derisa ti përshëndet në shtarike, është të thonë. Ja, rriti qëllit e me përparimin, unë e vëtej bona gotë. Edhe, s'ka një dhe kë. E ti, po, I ri është pa? I ri, me gjuna. Promovojna. Këta me quna audicion për fëmijë. Edhe ashtu pethirin aty. Taj që na kam vetë bargjë Po budal kërë që si thashe, kur të delesh ti? Kjo s'kam qare pa ta krua dhe një. Diçka që dënë ti. Ka njerë do kanë këtar që vërtet kanë premtu plot ka tash stan premton koha mi përmena si edhe kyta ka një qasaj që ka mujtë shumë e bo. Shumë po. Po, unë nuk kam qenë me to, se ti me që o morë asme, por I ka pas predispozitat. I ka pas predispozitat unë e kër e kom pa atëherë. S'kom pa të I veç, po kom pa plët, por po thëmë, të ti kom pa diqka, bash, do hajtë më, atë për jenë kesë me thonë, më ke ga mu pak. Se une të rjetën kom thonë, do të me kënu anglisht, me ngu asi, por me kënu shqip pasaj, me bo grupa. Po. Ky, që ato e ka pas, si une, që ky këndon të edhe anglisht, super, në më thonë, po hajtë, ky keni një grupë ku, po më duke se, atë së diga që është pa anë, që është pa pena, që ashtu e kom pa une, edhe I kom thonë edhe ati e jaronit tonë. Edhin, disi, ama, ka pas të qka, edhe ku diva se janë shpërndare, ma se se eksistan. Po, moti, jo, eksistan, e Gardalini këna në vetë. Po, eksistan halo. Po, edhe emë në këtë grupi. Jo, kam betë grupi magnitude, po. Ani, me që më ka pëlqy, si djali me, kjo më ka pëlqy si ka këta, vërtet, po. Më ka pëlqy për herët po, asë më folke vele. A im konë mene madhë një me? Ta më shëllën të asënurot. Unë e kom di që pas vëtë flëkët e muaja, po për mene në madhë. Me bishtynin, veç më ka përshëndet,
Jo më të kumë për qafë qysh. Që një vjetë ma emision me to, tek para 2 mujve ja ka njës pak shtu kështë folja. Me shkel në për tokë. Kjo është vijë shtetit. Shem, falenderit shumë falenderit, do të takohemi përsëri shpresoj shpejti, po kësaj dhe jena për shefin tonë, Hyseni. Për shefin tonë edhe e mbyllim me kongën e Hysenit sot edicionin më të ri të emisionit Akustik Night. I përshëndesim gjithë juve që keni shkruar, na fal ti si ke lexuar do SMS-a që kanë ardhur, megjithatë na i përshëndesim gjithë ata që kanë ardhur, se ka shkuar Silvia dhe kanë shkuar. Po, na ka përshëndetur Silvia nga Italia, kemi dëgjuese të rregull, po. Prej vendeve tjera. Jo, na kanë lëvdu për të keq. I dua këtë ata që s'ta ka shoh, i dua këta që na ka shoh. I du pak më shumë. Le të shohin unë nuk e dona. Jo, kërkush nuk ka shoh. Faktikisht e përshëndesim shumë edhe Melodia PX-in që na mbështet në realizimin e këtyre emisioneve edhe që po i kemi këta njerëz të mrekullueshëm në studio. Ne do të takohemi përsëri javën tjetër prej orës 19:30 në edicionin më të ri të emisionit Akustik Night, po e mbyllim me Hysenin për çeft shemit. Hajde. My name as it flowed through your life, 1,000 oceans I have known. No one's left me as it flew from me. Oceans I have known, no one left me as it flew in from me. Oh, my life, 1,000 oceans I have made.